Kujdes nga dritat e vitit e ri pasi mund të marrin jetën Eksperti të regon të vërtetën Eksperti ingjineri Azmer Dulevic ka publikuar një video në rrjetës sociale ku thot se duhet të keni kujdes nga dritat e pemës e vitit e ri pasi mund të rezikon jetën fëmi vetuaj, duke qenë se ato nuk kanë asë një standard sigurie. Inxhinieri tregon se këto drita kanë një tension 230 volt dhe nëse e prekin fëmijët mund të jetë fatale për ta, prandaj tregoni të, të kujdesshëm, pasi e keqja një herë bëhet. Transmeton shiko.news. Gjithashtu në lidhje me këtë kanë folur edhe ekspertë të tjerë, duke përmendur ndër të tjera dhe lodrat me bateri dhe dritat e pemëve, të cilët së fundi importohen në sasi të mëdha, konsumatori mund ta bëjë vetë një kontroll, thonë ata. Dimensioni kabli du të jetë më i trarë se një fije hol, pasi kështu mund të shkaktoj flak dhe rezik për djegje. Distanca du të jetë të pak të një meter. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video të reja.